Ndodhemi në tregun e Vit Pazarit, kemi ardhur për të parë se si është atmosfera në prag të fillimit të muajit të Ramazanit, kur zakonisht qytetarët furnizohen me më shumë produkte ushqimore për të pasur tryezë sa më të begat. Qytetarët mendoheshin nga dy herë për të vlerë ose jo. Kjo pasi siç thon çmimet janë të larta, ndërsa pagat të ulta. Këtë Ramazan nuk do t'i mbushin shportat si herave tjera, thon disa blerës. Mi gjosh, është po duken çmimet? Po mirë me çmime, si i thonë ta si shën çmime, dhe njerë shtrejnë, dhe njerë lire, qka si shën, qka me bua. Dikall për Ramazan me blie? Po me diqka me blie, diqka me blie, diqka. A për i mush në kese si herave tjera, apo? Jo, bashkë sikur tjera here, qëta është pakës ma shtrejnë, ma ta si shme. Valla shtrejt shimet, sham shtrejt, me privat një nga të mbajtën, s'po ka për unë zaif. A, një qëtëpërë që në mushën. Kjo ka një për 60%, 80%, shumë, për stepri. Aj me rokë, sënë moti darë, jo aj pa rokë me sësi angë masit. Shqitësit e pranojnë se produktet janë më të shtrejta, thonë se kjo është arsyeja që kanë më pak punë. Puna lezhë, me zorë krejtë, hargjimet të moja. Edhe tare, s'ka, edhe punë, s'ka, ketë, s'ka. A i kini hypë qmimet edhe jo si tjë? Jo, nësë për hypin qmimet. Në që do të qmime janë që 5 mujë gjarë, me vjetë janë që. Ka ma shumë njëzë, po problem është që qmimet janë shumë të lartë. Qa është problem, se ka njëzë, zakonisht, popullata jonë Ramazan e përët me gjithë dëshi. Ma problemi si vetë është se qmimet janë shumë të lartë. Jo, sot ma mirë është. Po, qmimet shumë të lartë, avala janë, për qmimet janë shumë të lartë. Po, shi që kukush s'ka opore 59 kompijen. Po, mirë që një ditë rajtë ditë qëta e sebe festës. Shumë mirë të shkuar. Kanë pare njerëzit ajo? Po kanë qëte, kanë morë dhe rruga, penzia, social, si që ato janë krejtë. A kini një qmime? Jo, halo me qmime të vejtra kimin. A në si hipi për këtë Ramazan, tërë dalë Ramazani s'ka hipje. Masa ne ta shumë se që shkon puna. Kreu i bashkësis fetare islame e thosë Ramazani është muaj begative dhe uroj të gjithë muslimanët. Ky muaj është edhe rast i voliqëm, i pajtimit ton, i shtrirjes së ndihmës atyre që kanë nevojë, në veçanti të varfërve dhe skamnorve, sepse vetëm në këtë mënyrë do të jemi më afër kënaqësisë dhe faljes së Allahut fuqiplot. Në fund, vëllezër e motra, më lejoni që në emër të Bashkisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në emrin tim t'ju shprehi urime të përzemërta me këtë rast. Ndryshe, nesër besimtarët musliman nisin me agjerim. Ramazani sipas kalendarit fillon me 2 prill dhe përfundon me 1 maj, ndërka që data 2 maj do të jetë dita e pare festës së Fitr Bajramit. Ndryshe nga 2 vitet e kaluara, këtë vit, me që situata me COVID-19 është qetësuar, nuk ka masa restriktive, me çka do të organizojnë iftare të përbashkëta dhe do të falen teravih në xhami.